Ministrave. Si e vlerësoni ju këtë situatë? Nuk e kanë futur, jo se është rëzuar. Jo, nuk është futur, nuk është futur aktualisht. Nuk do futet, një ditë do futet, mund të ketë pas shumë, mund të ketë pas shumë çështje, s'ka ndonjë. Mirë, një ditë mbasë do të futet, por ne ishim shumë me shpresë edhe qeveria e Kosovës që pas kalimit në asamblen parlamentare të Këshillit të Evropës, ne do të ishim në agendë në maj ku do të diskutoj dhe pasaj do të votoj për që Kosova të jetë pjesë të bëhet antare Këshillit të Evropës. Kur është mbledhja tjetër? 17 maj? Po, e sot mja nuk e mori, po ka dhe një mbledhje tjetër 17 maj. Ka dhe një mbledhje tjetër me 17 maj, ku mund të diskutohet dhe mund të futemi në agenda, po jo? Zotrim, gjoni me vënd, se kemi në dorat, ju e nuk e keni marrë vesh që jeni të Washingtonit, ka në dhe në dorat, se ne e fusim e Europa në tje, ju e fusim, kryeministri ju e, ne e se ka në dhe në dorat, që si asma betim. Nuk është kushe disa që ka ndodhe, a do hypa tjetër atje. Po ka pasur inner konflikt. Konflikt. Ka pasur konfliktet brëndshme. Me Serbin, me Rusin, me gjithë. A e keni vënre? E keni vënre? E kemi vënre, po, absolutisht. Një minut. Ka pasur ngritje tensioni, edhe politikisht. A sot i gjej anën. Po, ju jeni në suzerenitetin Amerikanë. Shtyrë duhet, por shtyrje është, nuk është një rëzim. Nuk është një rëzim. Fakti kjo shtyrje do presim. Mirë, ju e thatë, nëse kemi ndorë me gjithë atër, dëshire kemi disa hapa janë bërë është, kemi kaluar në asamblinë parlamentare të Këshillit të Evropës dhe Dinxela. Në dërështë ke kaluar atë në asamblinë, nuk e diskutoj që kënë kërru në asamblinë, tani përfritë për votimin. Qështja është atje brënda, nuk rëzohet dhe të e qështja harohen e të mundi. Unë ja o thash një arsion, nuk po të përsëris. Ja o thash arsion që nuk rëzohet. Do ketë kundër atje, për nuk rëzohet. A mund tjenë vendet kryesore të Evropës, Gjermania, Franca, që kanë vendosur si kusht, si duket themelimin e asociacionit të komunave me shubin sërbe, ose të paktën një vendim nga qeveria e Kosovës që draftin e propozuar nga Europianit të adërgojnë në gjykatën kushtetuese dhe nuk ka sinjale që qeveria e Kosovës të bëjnë një gjithë të tilë. A me ndoni që kjo është arsye që edhe kësa i ra dhe Kosova mund të mos futet fare në agendë? Ose edhe nëse futet në agendë, votohet kundër? Le të votohet kundër. Nuk mund të cënosh interesi kontar ti, se do vishë apës do vishë në një strukturën dërë kontare. Por nuk e do bëhet e asë mos e zjasat më me që. Zotri, në bota shqiptare në Balkanin përëndimor, këtë jemi të qartë njerë në bisedë, bota shqiptare në Balkanin përëndimor, të më thëmë në katishën lëgjë dirikë, është do mos dëshmëri për politikën amerikane. Për qëfarë? Pëse në ka fisën? Jo, e ka do mos dëshmëri në luft në Moskën, me Rusin. Pek, forëson shumë pozitën amerikane në luft kundë Rusisë. Në luft në konflastë, jo luft, jo në luft, në luft armës. Dhe më thënë, në konfliktin me Rusin, në shumë e fortë, me botën shqiptare në Balkanin përëndimarë. Kjo e kënë kërë, ke parë që Moska i doli kundër. Po, për të këtë... Për këtë që të shumë, bajni mënd të kjo është. Dakor, po për te këtyre në zhvillimeve geopolitike ku përshin dhe prekën e interesat e shqiptarve, a me ndoni që qeveria e Kosovës do të duhet bënë televizje saj përket që është e sa asociacionin, sepse është kërkes e vendeve, shtetet bashkuarët e Amerikës, por edhe Gjermanisë e Francës dhe të tjerve. Shtetet bashkuarët e Amerikës nuk kanë folë. Asë Britania e madhe, më shumë, por kemi pasur takimet të kuintit. Sikur jam në Moskën, ju lëdojnë një, Amerika nuk ka folur për asociacionin. Pek, ju jeni me suzerenitet Amerikanë, nuk e ke pasi ke trupë Amerikanë atje. Po pse,
pavarësinë e shtetit dytë. Gamër, bombardojnë NATO, do më thënë Washingtonin, bombardojnë Belgradin, e dini e ndë, apo keni arruar?